kjo zgjidhje definitive? Sepse deri në të moment që po flasim, sot që po flasim, po zgjidhet kodra pallati kodrës së Sfakës. Besoj keni qenë mirë vardhufme edhe nga gazetarët që keni qenë për situatën që ka ndodhur tek Sfakës, ku një pallat me 17 banor, 17 familje, sa herë binte shiu ato ishin jashtë. Aktualisht ka përfunduar, sikundër ka përfunduar ndryrje dhe po flasim për ndryrje që deri më tashmë e kalojnë 600.000 euro. Pra 600.000 euro do rrugja në fazën e parë, në rrugja në kodrën e në pjesën e kundrës së shtufit dhe aktualisht po ka që se ndryrja që po bëhet në kodrën e Sfakës. Dhe tani do vazhdojmë edhe në pjesën e Çullos, e cila thash është një situatë pak jo normale, pra të çfarë ka ndodhur aty në 30 vjet dhe është ndërkohë në një zonë që absolutisht nuk duhet të. Kur pritet të marr fund ky problem, zoti Golemi? Në momentin që po flasim, ne po ndërhyjmë në kodrën e thashë. Sa do të zgjasë? Sepse aty është një problematik, ka patur një rëshqitje. Aktualisht situata është e normalizuar, por një zgjidhje definitive, patjetër ne po punojmë me Fondin Shqiptar Zhvillimi për të patur një zgjidhje definitive. Aktualisht jemi në fazën e mundimit të projektit dhe pasa do filloj edhe ndërhyrja. Mirë.